Të dashur televizikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në këtë rubrikë speciale në shërbim të komunitetit, ne do flasim për pagesat e mbështetjes financiare për përballimin e pandemisë, si, kur dhe sa do të marrim. Departamenti i Thesarit dhe IRS-i njoftoi se shpëndarja e pagesave të mbështetjes ekonomike të pandemisë do të fillojë të javët e ardhshme dhe do të shpëndahet automatikisht, pa kërkuar ndonjë veprim për shumicën e njerëve, sidoqoftë disa të moshuar dhe të tjerë që zakonisht nuk bëjnë deklarata tetimore, duhet paraqesin një deklaratë të thjeshtë tetimore për të marrë pagesën e stimulit. Por kush ka të drejtë të marrë pagesën e mbështetjes ekonomike? Personat e regjistruar për kthimin e taksave të ardhur bruto, të rrumbullakosura deri në shumat e 75.000 dollarëve për çdo individ dhe deri 150.000 dollarë për çiftet martuar që i paraqesin deklaratat e kthimit të taksave bashkërisht do të marrin pagesën e plotë. Për personat me të ardhura mbi këto shuma, shuma e pagesës do të zvogëlohet në 5 dollarë për çdo 100 dollarë mbi pragjet e caktuara të 75.000 dhe 150.000. Ata individ me të ardhurat që te kalojnë 99.000 dollarë për individ dhe 188.000 si çift për mbushjen e dokumentave të taksave, përbashkëta pa fëmijë nuk janë përfitues të taksës së mbështetjes financiare. Të tim paguset e kualifikuar që kanë paraqitur deklaratat tatimore për vitin 2019 apo 2018 do të marrin automatikisht një pagesë të mbështetjes ekonomike dhe 1200 dollar për individ ose 2400 dollar për çiftet martuar. Prindrit do të marrin gjithashtu dhe 500 dollar për çdo fëmijë që kualifikohet. Por si e di IRS-i se ku ta dërgoj pagesën? Shumica e dërmuese e njerëzve nuk ka nevojë të ndërmarrin ndonjë veprim të posaçëm. IRS-i do të llogarisë dhe automatikisht do të dërgojë pagesën e mbështetjes ekonomike për ata persona që kanë të drejtë. Për njerëzit që kanë paraqitur deklaratat e tyre të taksave për vitin 2019, IRS-i do të përdor atë informacion për të llogaritur shumën e pagesës. Për ata që nuk kanë paraqitur ende dokumentet e kthimit të taksave për vitin 2019, IRS-i do të përdor informacionet nga regjistrimi i taksave të vitit të kaluar 2018 për të llogaritur shumën e pagesës. Pagesa e mbështetjes ekonomike do të depozitohet drejt për drejt në të njëjtën llogari bankare si aty ku është bërë kthimi i taksave. Por nëse IRS nuk ka informacionin tim të depozitës së drejt për drejt bankare, çfarë mund të bëj? Në javët e ardhshme, Departamenti i Shtetit planifikon të krijojë një portal të bazuar në internet për individët për siguruar informacionet e tyre bankare të IRS-it në internet. Në këtë mënyrë që këta individ të mund të marrin pagesat më njëherë në krahasim me dërgimin e avash të çekeve me postë. Unë, pyet njëri, jam i detyruar të paraqes një deklaratë tatimore. A mund të marrun pagesën time? Ka njerëz që zakonisht nuk paraqesin një deklaratë tatimore, ata duhet paraqesin një deklaratë të thjeshtë tatimore me këtë rast që të marrë një pagesë të mbështetjes ekonomike. Tatim paguesit me të ardhurat të ulta, qytetarët e moshuar, përfituesit e sigurimeve shoqërore, social security, disa veteranë dhe individ me aftësi të kufizuara për të cilët në raste të veçanta nuk duhet të paraqesin deklaratë tatimore, nuk do t'i paguajnë fare taksat. Si mund të paraqesë deklaratën tatimore të nevojshme për të marrë pagesën time të mbështetjes ekonomike, na pyet një tjetër teleshikues. irs.gov/coronavirus, që së shpejti do të jap informacione që do të ulëzojnë njerëzit për këto grupe të veçanta se si të paraqesin një deklaratë tatimore të vitit 2019 me informacione të thjeshta por të nevojshme, përfshirë statusin e tyre të regjistrimit, numrin e personave të varur prej tyre dhe informacionin të tjera të drejt për drejta për llogarinë drejt për drejt bankare të tyre. Unë, pyet një tjetër, nuk kam paraqitur deklaratën tatimore të vitit 2018 apo 2019, a mund të marrë sidoqoftë unë një pagesë ndime ekonomike? Po, IRS-i mendon të nxit këdo që ka një detyrim për paraqitjen e taksave të dy viteve të fundit, i cili nuk i ka paraqitur ende në një deklaratë tatimore të vitit 2017, duhet të paraqisë deklaratën për 2018 apo 2019 sa më shpejt që të jetë mundur për të marrë
një pagesë të mbështetjes ekonomike. Tatim pagusit duhet përfshin informacionet e depozitave direkte bankare për kthimin e parave. Ato më duhet pa tjetër të paraqes një deklaratë tatimore, përsa ko janë në dispozicion pagesat e mbështetjes ekonomike, për ata që janë të shqetsuar për mundësinë e infektimit, nëse shkojnë tek zyra e ndonjë profesionisti, apo personat caktuar, apo organizata komunitare që ndimojnë për kthimin e taksave, për të marrë një deklaratë tatimore, në këto pagesa të mbështetjes ekonomike do të vazhdojnë të jenë në fuqi dhe nuk skadojnë deri në fund të vitit 2020. Një teleshikues tjetër na pyet, kur mund të marr më shumë informacion? Ai është rekomanduar që të jap më tepër informacion, do t'i postoj të gjitha informacionet kryesore në sajtin irs.gov/coronavirus. E këtë emër ju e shihni edhe në ekranin ton, sa po kjo faqe të jetë e disponueshme për të gjithë shikusit. IRS-i në një kohë ka një staf mjaft të vogël në shumë prezyrave dhe mbetet i përkushtuar për të ndihmuar individet që kanë të drejtë të marrin pagesat e tyre sa më shpejt. Ndaj, nëse është më mirë të kontrolloni informacionet e reja në këtë website në irs.gov/coronavirus që e shihni, sesa të telefononi asistentët e IRS-it që po ndihmojnë në procesin e kthimit të taksave të vitit 2019. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në këtë rubrikë ne kërkojmë të ndihmojmë sa më tepër për të përfituar sa më shumë nga informacionet e fundit në lidhje me koronavirusin. Miru takoshim.